Me fal, thot. Ore, je shumë i mirë, pse shan, je shumë i mirë për Zotin, gjithë ky çon. E ty e ka. Jo, nuk shoj rëp të shpis. Si të mirë e ke edhe ti. Si të mirë e ke, me shaj nuk shan. E, po pse më vlla, unë ju fus blok, ju hap një prap adresa. O, pas ka qarët. Na, me mu që si më ka bo. Ku? Së më pas ka qarë. Jo, e keta. Në 30 euro, rob, 27, a? He, no, në më, kur ti ikun atëherë do shpëtosh ti. Pa ikun, ik ma qifsha, mos e ke 2 orë të sha qifsha, rob, dil jashtë. Po vi me ty, more, po shkoj të amerikanë, po vi mbrapa me ty. Apo vjen me mu? Po, re, po më kari. Jepe 50 euro, qa 50 euro, një bënë reklama, ai do t'jape 50 euro mu. Po vi me ty, re, ku po shkon ti? Sa i mirë, me le me t'jali, është, s'mi ka po. Ej, që po i tham ati, prej ma dhon për biletën ta që me vete. Si mi ka ushë që do që ta flokë, më po. Si pjell. E, tamam si pjellë e kalon. Ku kena kthej kthej, kthej pak e kthej. Kthej veç në ne, kthej pak komente të. Çfarë vendi je o fare, shumë i shtrenjtë. E, mos e shit, mos e shit. Se sa të pshilin? Po, të pshilin? Ta ka po sot ris. Faleminderit o Evi, respekte. Molenbeek, Molenbeek. Me qenë që e në foto ti qenë super fan në rob. Shumë ftoftë o burë, shqia e motra. Si mostër, ana rrofshka. Hajde në Berlin, po qa me ban Berlin si shive e motra. Hajde. As me qaq kari, futu Ka ma privat. Matile, ku e kena fut në poshtë, ha? Në supermarketi. Ma, a do nxerresh? Ej. Kujt ta thërës vetë alkohol ke bukë me dalë po hami këtu. E bëj më vonë aty. Ma mirë kishim bërë në shtëpi, rob. Eh? Ku, a ki shqiptar, ja? U, a ki shoku ati, babales. O, rob të shtëpisë, hajde të shkojmë him të që ky. Him të ky shoku babales. Nga shku shorini babales. Ej, po se po është se ma punë. Jo, mër burr. O, Joana, ku je? Ku je i bushtër? Hajde ma hajde. Do më hangër këtu shtëpi. A hajme edhe në shtëpi, në hajmë që do i herë në i gjellë. Qa po, si kalu? Si je? S'ke? Ku është e pranare? Po, po, takua bora. Si kalu, mirë? Si je? Qa po, në? Asu, e! Marcor. Si atë ditë po i bisi për? Ha. E njerëzit di babales ta. Na nga po s'kutire. Hajde blak qisha modrën jashtë, jashtë. Legen. Ah, tani po. Figurja, respekt, Rizo. Qëta qëtu pse mi kalon pak si të shumë e burë. A më duket mu. Tani na fiks për i foto profili, rë. Më ka qeth keq, rë. Më ka qeth keq për i menon në moda. Si cia thot mos shko thot me te i berberi. Pa ne s'kishte punë e rë, da. Pa ne nuk kishte punë, a. Shumë keq, a. Rëp të motra. A vlla. Që, gjellë i paqe, i paqe, vetëm paqe. I paqe. Edhe pilaf, okej. Të ka qenë shumë keq. Ku më qa legeni, 27 euro. Mos i hangret. E pa, po më thënë këtë ka qenë keq o burra. Këtë po më thënë ka qenë keq. Po do është po të që të thujnë atë. A do ti mirë që të thujnë? A mirë është të rregull. Mirë, thot mos i në okej. Një më tha mirë të qenë. A mirë është rregull ti. Çka që thujnë të? Mamma, ti pelata mamma, per favore, io piccolino. Tua mamma viene a casa. Brava mamma, ti vuoi lata mamma, per favore. Si figurë të ka qenë, faleminderit shumë, respekt. A si da ashtu prapë unë kam sytë e bukur, a kupton, sa do ashtu sytë i kam bukur, unë. Mashallah i ke baklava. Ka dalë edhe gjak po ashtu, ama nga që i gjak si ti qenë. Shumë, e, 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 s'kishte as punë, hiq, si ka mundësi. Kam njëri s'kishte, vetëm ty e mu ka qenë sot. Jam profesionist, tha, rë. Pse i bullizon fëmijët thot? Ik më të shkarë fsharët. Jashtë. Ma të shkardhej. Të të me soadën. A i Kosovë ku mbrapa të hyjë të kërkoj falje të djekt familja se kam qenë në shtëpi sot. E s'musha me shajt shumë se nuk lejohet aty me përtit. Oh, vdekshën, rob, kam pas me kapi të cep. Jo me shajt, po ma e shkatru fare. Pa të hyjë të kërkoj falje vetë, ai, e dini ju vetë. Ku i del pija, kërko falje ai. Hajde më jarë. Ja. S'ka mish? Qa s'po hani? Ja, ma shumë po ikin të ikin dhe shkodrani tjetër. Po të kënë vesa, po. Se di kush është ai. Te, së shkoni te Drini, jam mirë. Po, Drini. Drini se baba, ka sup, sup, Drini se baba, mo të pati. Vetëm Gjeku, Drini se baba, dhe këtë të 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 Po nuk, ku vjen? Po të të të, Ai u shkëna hongër dina. sharrasë, A të ke supë, a të ke supë. Ka i burri, ka i gjakovari, që ishte ai. Ka sallat, në ka se baba, në ka që të zemër. Ndoshta po ikin më. Që po në nezë, ka me shkë. Po, po ne, a ka që është? Për ne, a ka që mo? Drini se baba. Qa s'qef, jera. Ra për me pas ka qef keq i djekshin. Drini se Drini se baba. Kishta shpa Po fiks. që, ka të me shku të Drini se baba. Po, Londër jam. Ha? Të mbri, s'ka. Po ikin ke shkodrani. Shko të shkodrani atë qoshe. Ai shkodrani si pan, ai ka dhe kap atë. Po shkoj me shkoj me ninin borë. Po s'ka marrë mishi këtu. Ka marrë mishi, ja. Po, po te ne. A do të porosite apo gati? Jo, jo, me porosi për ne. Ta ta ta, po Dy dy lokale, po shiko. Po të ketë kapër. Pa but ka qef burr, A thë. ti mësoj se si është, vesh të djathtas, atë të shkoj boçë të ri. Po të shumë aty. Po aty të bën kapaj. Ma ma vonë ku jeni? Por zotin është ai nena jam. Po ham. Ju më kap deshe kap po më të më me vetë. Po ham me buk, edhe po shkruaj aty shi me djerë Po, pa problem. Pa problem. Pa problem. A shke më kap? Se ka emrin e ku kafe po rri. Nuk duhesh të lesh me shku I morë shumë për bravo. A ki shoku, po që që I morë shumë. Ja, po pas ka qef. Po të tregojmë te atje në se ku atje zona po rinda. Na bili bidon ujë taksirate kjo? Po ujë. Vesh të të kesh, se të botën se di. Ta çoj ta çoj adresën në aty. Si plumi. Faleminderit. Dhe te ka qef mirë, po mo ka qef mirë. Pastaj. A ka qef mirë? Pa problem. Se te ti aty te turqit të çfarë Po s'vesh për nis location apo? Te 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 me nis location. Po pas një orë. Kur dush, baj. Faleminderit, Bukur baj. ke ke po. Shnete. Sa i bukur ke ke bo, shkodran, të rritë zoti, respekte. Kështu faleminderit. Respekte për këtë shkodran kudo që janë, ha me mbar botës. Ka ne shkodran, sa i bukur ke ke bo. Unë me dërë si pjellë bukur, po? U i këtë si jam morë, djamë më të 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 pshilin TikTokun. Jo, pse madra. Po, të pshilin TikTokun. Të të pshilin TikTokun. me të të Sami, thoj. Sami Dubajt mua? Rëfti më të s'ka në vaj. Ata si slyk më bëjnë, ku ke? Si qikë shalole, kush e të të kush e të të Po, ko shi shiva, po dhe bële që rritë të thanë. Jalla robë. O Sami, Jo, ama. Beka, që tash më ze Beka, më dhe qia. Po, ta këtë pilaf Dhe më mirë. shifsha mbyll jo, ana, të shkërdhefsha familjen. Ta këtë pilaf më mirë. A do më është bilava? Në rregull, po. Po mos u merr me TikTok se TikTok nxjerr nga binarët. Po, është dhe sa të mboha zonë se si la punë dhe mija për Fak TikTok. dardhën. Nuk i la punë dhe mija për TikTok. Po, mirë, oj padron, faleminderit. S'ta dha bukur këta. Jo, pse të në buk? Për të mu dhe pak buke tu, o plak. Hajde, faleminderit kush të bëf mirë. Se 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 Ku punon, ku punon El, që thot? Ku punon? Ku punon në në Amerikë punon Eli. A se janë arab, ta nuk gjejnë gjë, nuk kuptoj. Jo, ma të bini dhe shqiptar, të Pa, këtë vinë shqiptarët e dinë. Faleminderit. Ju të dhoni bëf mirë. Këtë restorantin e kanë rob të këtij të punë, babales. E do të menet pak serioz, për respekt babales. A kupton? I Ka njerëz të vetë babalja, janë, janë nga Mallakastra më duket. Faj, s'po fut me mu live. Janë Mallakastriot. Ano, Se s'po fut live. a dhe më Po, po. Po ku për mua, di. 51 veç di TikTok. Ja, Shikoj. Jo, me ty, me ty. Për me mu të më qu live. Djesë më fytë vdekt familja. Vdekt Si more, munin me thonë dek, mbetën fyt. A më bën, si bën, s'bën? Ha? S'bën? Për se s'pa ma shito, a ku di unë. Po shoh, se s'e po më bukur. Për s'pa në në modër, me shito, ku di që unë, që Po si mundi me Do 24 orë, më duket me hy me tjerë më live. Po vetë, a u ka po mbrëm, e? Da, punë e bukur. Okej, faleminderit. Po është, s'bën se më kem. Bani me lekë thot TikToku këtë zhurcin. Faleminderit. Po ik mor, se ka njerëz që ta kisha treguan, që ka rref planerin e familjes. Ku kam lek, unë nuk kam thonë se s'kam lek, fukara jam, fukara do vdes. Jo, të fut të vdes mos e përkoj, po fukara jam kënd, jam E i pasur do vdes. Fukara kam lek dhe i pasur do vdes. Je shumë pozitiv, faleminderit. Bëf mirë pasha, respekt të Zotin. E që çam thotë, jam live vetë. Po live. ja. Vetëm te hjek çam të live. Se kam të vetë, se vjen kush. Çam të live do. Çam duhet po daj live, jam se vjen kush. Edhe shumë live. Është shqiptar jam tan. Pa ba. A të në sërë ba. Janë sot më shumë së plesh. Ti të ndresh ditën, do të përri zoti familja. Inshallah sot po hik sa më apo. Nga fiku ishte. Edhe ky do me shëtit, me çun në Londër, me çun se punë. E babale, kena me lek sot apo pa lek? Janë njerëz të babalës, tha. A do japim lek për sot apo jo? X e fix, thuj 2000 euro, kam ashtu desha me ty, thuj. Sa ku më ardhu prapë. E jo ana. E jo ana. Si do duk Gresa, ishte i mirë apo s'bate? A ditë me shi apo vari lesht? A moj. Hajtë shumë bab, të zotin. Rëp tamam po ha buk me pilaf, se di që jam të bo. Rujtë zoti thot, and your small heart. Që me thonë heart? Small heart. Heart, që të me thonë heart? Hi. And you small heart. Këtë me shkush. Hard. Që të me thonë heart? Hard, hard, Që zemën e madhe. Small heart. Ha? Kak bog, kak. Qa thot mërsi, ja shiva moda. Që dalë në komentet lexon? A, kok vogël s'ma ki parë, nuk ma ki pa në privat. A gjas ma ki pa, a kam kokën e vogël atë madhe. Small head. Small head, po se lexove mirë. Small heart. Ma bjeri ujë. Da fama ja, bërë. Kok zemër. Ta zof për me vdek familja. Mund shkujtë edhe ja kesh kjo jona blok e ka. Sa e neverit si njeri. Sa njeri i shpift është. S'kalon shofer, ka, s'kalon çuna bari pa i kalu. Ku shani vdek familja. Hajde në Shkodër kopilisht për ta shkallaj familjen. X janë sa rëpë që to shqiptarë që janë pleq. Nuk ba me saj. U shiva rëpë në moto. O sa bukë kam hongër. Më më shpi pa. Ja, më. I pres veshët njënë, hajde ma preshit qarë. Po një këtë rima këtë. Po, kur, kur të takojnë, hajde bëj një foto dhe. Bëj mirë, faleminderit. Na ka bërë sot jërëshë. Jo sa harë të mu. Që si janë kë, që e ke, që e ke maloku, na, që, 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 po, po, po. Na ka bërë sot jërëshë. Maloku, që e si. Që si ka dalë, që si ka cif, që si ka dalë, si Spartaku. Alemet, këtari këtë. Alemet, eh. Ka dalë, o njërë si po plas, ka dalë. Që, që, që. Ja, që ishta mëlcina e kanë mirë. Jo, ai bën mirë. Ai, sërë me që dushko. Tiramisu, baklava, qysh, qysh ka, po. Pasta, të dush. A unë jam qitër, nuk më donë, është e zikes. Amin, unë i kes jam, po jo dhe zikes. Si doje? Zoje, po e. Po ja. O, na shtet, jo. O, na shtet, jo. Tash kërdhef shamotën që dhe një i digji në A, me shati që kes me shati. Mirë e kam për të moda. Ja, me shati, shati. Me shati, shati, po ke. E mëti kësemi të më qojnë bajtë mua. Ha? Dy vjetë pas ka të mëti të më qojnë bajtë mua. Legjend, respekte. Baf mi emret, faleminderit, Rit Zoti. E mo fjerë, do me gjua që e tre mo fjerë. Jo, si jam kanë shu herët sa të burë. Që ta gjumë prep. Po inshallah. Oh, sa kam hongër. Jo, s'jam pronar, jam punëtor. Ku shonja shkardhef shamotën në rëp të familje. Që të mirë kam me shanë, nuk shaj. Qa, a keni emërësirat mirë? ato? A do hajmë apo Pa lesë? dhe të leqe, please. Hala bën i tri leqe të dyve, faleminderit. Do të kapi mirë ditor, ç'punë kam mirë ditor me mua, mirë ditor më kanë thënë lekë, pse më kanë takuar që aty. 100 euro njëri, 100 euro tjetri, se na doli ajo. Për goje, çfarë është ajo? Pilafi. Kalo thot, kalo ande nga Italia se të bëjmë të bëjmë festën. Qa me lip në Italia, pa i. Italia në fund botë. Se me pasaportë europiane. Je, ma vë të bashkë të del moçka me me shkullë di gati. Kush? Të shkodroni me me këtë Elbasan Dhim, me Gjekën. Shta, shta. Të shok të mi jo mamun, mamun, sa të hanë bukën. A sa manda, ha me kënje. Jetë mërë drejqi. Po s'të mora ty për gruën, s'pa mërë me se për të morë mo femën tjetër në këtë dynja. Që të kalej, sa me njërën, sa me tjetër. Ke gel pikë në zemër. Njeri i mirë, e ke që kush të shan nuk e shan. Po që të mirë e kam rë. A, a kam që të mirë. Me sha, sha. Me shaj nuk shaj. Kush më shan nuk e shaj. No, no, me sha nuk sha, s'ka sha kur, mos e mendin. Ma bëj përshëndetje, të Diçka përshëndes. si se ka, se ka. Ja u shkërdhef shamotrën, ju, ju, Julia ta shif shamotrën, bjo, ti shkërdhef që të kesh për zemër, blok. Blok që të shiva motrën, e, se na keni shakarin. E, Rosa ka mongë Me vdish. sha nuk sha. Atë keme bo do stërvitje. Po ja shpët me njerëz që po janë shqiptarë. Sa disa kisha shaj që tash. Po në Bruxelles jam. Në Bruxelles jam nënë motër. Në Bruxelles do rrin, derisa ta bëj zoti marr. Dhe sa të mrasin. Po që kjo Joana, por ngeli mas meje që kjo, hajde. O Joana, hajde ma marrë qitë kaj, goj herë ma thësë qita bole. Se herë që kam bo më rëmë dy herë, kam qitë, isha me qitë dhe mjes tre, po ma prish i qefin Kozaku, mu shkref kaj. Po. Pusho njerëz se erdha Melcina, na bëni zhurmë. Si e kam po venin, o sa i pis jam e thonë. Pa, pa. Kjo është trilesh në Shqipëri, për ju që se dini. Faleminderit, ëh. A kupton? A femën kjo se na flleqet zemër platit pa balës. Qa s'foli edhe unë sa i flleq jem. Qitë mirë kam se me shaj nuk shaj. Pa na boft mirë. Ku shonja shkardhef shamodrën? U bo meme që si të mirë e kemi sha nuk sha. Se kri më vëlla, kur shati, më se ciloni. S'ke sha kur. Edhe në Düsseldorf thot njëri. Po, po, hajde ka. Faleminderit që thonë të bëhet mirë. Është rilesë e Shqipënia. Ku ka bo dhe që e në të volë për mua të shkërë dhe familja në kel. Ta bo, ta, ta thot, ta bo zoti bukën, dhe shtof zoti bukën, edhe ty inshallah. Kanë dalë ca transvestita, ca, ca lesbike të, të mbok, kështu, a kupton të dhënë men. Jo, po pse e kanë rrafë, so, edhe një ne. Se ke rrati më ka ti në Belgjik. Unë në Belgjik, Shumë gjeti me ta. sa të nëncime më bojnë mu, kush e di marrë për bazë. Me të vjera kishë ta kohë, se ke bëj për dërë. Ca një shkon emër të me bo punë. Bëf mirë, shumë faleminderit. Ndi me dorë në lokal. Ka të thashin krah. Sa shpejt maroj mërë po. A të tjera. Dal shpirti me zërë, thot, vdek familja o zot. Allah ta bëf zoti, respekte, shumë faleminderit. Pse, pse keni qef vetëm me hangër blloqe, tash s'e kuptoj unë. Pse i bllokon? Po ka të më që don. Po le më vëlla. Ju mos hapin tjerë, ta kupton arrin urët mbrapa. Mi dash të vërë. Arrin mirë. Po le të shajnë vëlla e fund gati. Ë ka shajt Mikeli. Unë po e problemi se kam se shajnë. Shajnë vëlla po e fund gati. Po janë janë kopjet e mi, këto, i kam rrit unë këto. A, pa të kes. Po, jo, po më vjen noti pse unë i kam rrit këto, kupton, këto ju kam qenë unë ato, edhe janë rrit. A jeni të mit, më po shkujt e rove, ju që shani. A jeni të mit. Jo hon kësha mamat, A shku me? jo hon kësha motrat. Ec. Po se na s'kemi më se i makinë. Ha? S'kemi më live. se. Po të pres poshtë shkoj marrim makinë. Po, merr makinën ti dhe dalun. Po jo, po- Pas aty jashtë. S'kemi më live, hajde. S'mundem. Merr sa ty, merr. Po t'ja pishi tuj mos ali. Spion Kozaku, pa me Kozaku e din edhe vetë punë. Po jo, ona. Hape gojën të shtyj qik. Nuk e shira me kryqe sajtë, rëtë. Sa halo. E kam i pagu më pa. Ha? E kam i pagu. S'pas ka thyme kjo rëb. Nuk pas ka thyme. I pas, i pas ka drasha. E, po të pres jashtë unë. Ti merr makinën ditë, mirë pafshë. Po, po që këtë dire. Po, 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 sa ftoft ta këni mërë, vlla. Si ku i keni këto? Ropshat. E, ku, ku e ke makinën? A shqiptari që në çdo rob, ta. Pa, po, po. S'ka na kjo iranioni këtu rob. E, po mos bëjt pa atë svesin poshtë. Hajde më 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 më. Ta shkërdhefsha motrën, ta qifsha fami tu qif, tu qif fisi e motrat e rob. I kam fut bllok edhe kanë inati tani. Vinë me adresa tjera, se ja di. Mos i shajo. Sa di çka kanë këto? Kanë adresa për shembull me shumë followers sa pas supozoj. Edhe i fus bllok as hyn më matë, tash i vjen inati, hapi vetëm fake. Ju shkërdhefsha pidhën e motrës. Na kanë marrë makinën. Ku gilon, rob? Na kanë vjellë. Hajde të baba. Që trafika? Ha? Çfarë radi Jo, mos e gjo, jo, po këm kërciti kam, mu. A, iku internet. A, iku internet. A, iku internet.